Eduard Lamaj, i dyshuari kryesor për vrasjen e dy biznesmenve, Paulin Gjergji dhe Bujar Lika, më 30 maj në Laç, kërkohet edhe nga drejtësia greke. Kërkesa për ekstradim ka mbritur në Shqipëri pasi Lamaj, i njohur edhe si Leandro Simoni, është shpallur në kërkim ndërkombëtar për trafik droge. Në portin e Pireut u zbuluan 180 kg kokainë, ngarkesa ardhur nga Amerika Latine me destinacion Vendet e Bashkimit Evropian. Autoritetet shqiptare kanë kërkuar nga homologët grek dosjen e plot për shkak se nuk ka një marrëveshje ekstradimi mes dy vendeve, por vetëm pakt transferimi të personave të shpallur në kërkim. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj thekson se 30 vjeçari është i arrestuar në Shqipëri pasi akuzohet për vrasje. Eduard Lamaj u arrestua në 30 qershor në një spital privat në qytet Studenti në kryeqytet. Në momentin që u prangos, ai po mjekonte plagën që kishte marrë në këmbë si pasojë shkëmbimit të zjarrit në Laç. Ai mori një plagë në këmbë pas të shtënave që Bujar Lika, i njohur ndryshe edhe me mbiemrin Hasani, qelloi ndaj autorëve para se të vritej nga breshëria e plumbave të Kalashnikovit. 30 vjeçari aktualisht ndodhet në qelitë para burgimit në Fushkruj, i akuzuar për vrasjen e dy fishtë.